Që storin qëtu e pas ka postu Gresa Gashi. Dhe po du që thojnë mja hek kapelën, se në momentin kur Sasa po e tregonte historinë e vet, një gru, një femën që ka kalu kaq shumë dhe vazhdon me pas vullnetin për jetë. Imagjinoni me ditë me që e kini smunje të tillë dhe me pas vullnet për jetë. Fal, Gres, për zbugloj pak që foto se puna pengon këtu. Edhe më qu kishe për relaksoj, pse e qutë aty në lavanderi? Atin ishte një farë nonsensi total, nonsens, do më thonë, Olta nuk e di pse ai ka thonë dikush me vepru që ashtu, a pse nuk po du me besu që Olta Gixhari është aq e dobt, ama po du me e kapelën Gresa Gashit, sepse sinqerisht e din kur dhe çka duhet me thonë. Bravo Gresa, respekt për ty.